Të paktën unë s'kam ardhur këtu për këtë gjë, unë kam ardhur, meqë jam ftuar, si një person që e ndjek politikën, e njeh edhe për të dhënë një lloj mendimi për aq sa kontributi, çfarëdo që të jetë, sado modest, domethënë. Kështu që po e nis me këtë. Unë mendoj se duhet të jemi shumë të sinqertë. Domethënë, problemi kryesor që ka sot opozita, dhe po flas për gjitha opozitat, jo thjesht Partia Demokratike, e kam më kollaj ta them këtë gjë se s'jam as antar i Partisë Demokratike, as i bashkangjitur në çdo lloj mënyre. Problemi kryesor që ka është problemi i besueshmërisë. Do të thënë, normalisht në çdo lloj vendi europian normal me demokraci sot në botë, me zgjedhje të lira dhe të ndershme që ne si kemi, do të mjaftonte jo një opozitë e shkëlqyer, po thjesht një opozitë normale, mesatarisht, që regjimet të këtij lloji të fshiheshin jo thjesht nga pushteti, por edhe nga historia. Kështu që ky është burimi i parë që duhet të kërkoj në fakt opozita, apo flas në tërësi. Nga ana tjetër pastaj unë mendoj që opozita, dhe prapë flas gjithmonë opozita në tërësi, jo thjesht Partia Demokratike, nuk e ka luksin që të shmang nga radhët e veta ose të krijojë konflikte të brendshme ose çfarë do lloj ndarje, përçarje etj etj. Hiq në një rast pastaj si puna e marksistëve të Arlind Qorrit, Lëvizjes Bashkë, që është muhabet tjetër pastaj. S'po flasim për atë. Nga pikpamja ime dhe hajduti më i madh në botë është më i preferuar në raport me një komunist, me një marksist. Po e lejmë atë pjesë, edhe ajo është e diskutueshme, edhe ata në fund fundit mund të kontribuojnë nëse dëshirojnë, pavarësisht se e dim shumë mirë që as nuk e kanë plan, kështu që s'ja vlen mu lodh me atë aspekt. Ç'a bëhet me pjesët e tjera pastaj? Mendoj që Partia Demokratike dhe partitë e tjera do duhet të mblidheshin në fakt dhe diskutojnë jo me hartime, poezi e tjerë e tjerë, dhe pa pas nevojë të trajtojnë, të nxjerrin problemet e diskutimet, gjithë problemet që kemi këtu, edhe unë jam vetë sipërmarrës për vështirësh, i dim shumë mirë. S'ka nevojë të diskutojmë se çfarë qeverie është kjo, e dim shumë mirë. Çështja është, unë mendoj që nëse do ketë një lloj bashkëpunimi, duhet ndërtuar mbi bazën e diçkaje konkrete, mbi bazën e një propozimi konkret, një platforme konkrete, bazë e cilës pse jo, dhe mu merri shumë mirë që dëgjova nga doktor Berisha atë më përpara, ato dy pikat e para, domethënë një, ajo që është themelore, çështja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, se këtu fillon i gjithë diskutimi, dhe prandaj edhe ne sot kemi këtë që kemi, këtë lloj situate dhe këtë lloj qeverisje. Dhe dy, pastaj pika e dytë që është gjithashtu shumë e rëndësishme, çështja e mbrojtjes dhe mbështetjes të sistemit të drejtësisë. Këtu PD-ja është me luhatje. Megjithatë, unë vetë kam konstatuar këto kohët e fundit që ka një lloj qëndrimi shumë më pozitiv, do duhet me u bë qartë dhe tjerëve, me sa duket se tek një pjesë e mediave akoma s'ka mbërrit kjo gjë. Domethënë, shpresa sot institucionet më të besueshme në Shqipëri janë institucionet e drejtësisë. Shumë më larg partive. Domethënë, do s'do PD-ja, Shehaj, Lapaj e tjerë e tjerë, sot institucionet më të besueshme janë pikërisht këto. Dhe bashkëpunimi me partitë e tjera nuk është çështje luksi, është çështje domosdoshmërie. Pse? Sepse, dhe jam marrë çik me këtë punë, se edhe kam një instinkt të vet të politologut, njeriu që edhe e shikon, e studion politikën, jo si analist televizioni, po dikush që ka ca reflekse të tjera, pak më të thella. Nga ato 150.000 votat që kanë marrë sot partitë e reja dhe të vogla, një pjesë e mirë atyre votave janë vota që s'do të shkonin kurrë tek e djathta. Te asnjë parti e djathtë. Janë vota që janë marrë në zona si ato që PD-ja e quan Stalingrad, në fakt, me shumë të drejtë, si ja një sekond ta mbaroj. Një sekond ta mbaroj. Kajsiu është në Bogota, është në Kolumbi, unë jam Ermal Asimja. Unë jam Ermal Asimja. Tani, janë vota të cilat nuk do të shkojnë ndonjëherë tek e djathta, sepse janë vota të të majtëve të zhgënjyer. Në rastin më të mirë këta janë njerëz që nuk thjesht abstenojnë dhe nuk votojnë. Kjo është dhe një arsye tjetër pse në fakt votat e këtyre partive janë të nevojshme. Dhe shumë mirë që edhe ftesa ju bë dhe atyre, dhe unë kam qenë i mendimit që do duhet të ishim. Megjithatë mendoj, kjo është thjesht çështje teknike, që nëse ftohen për diskutim dhe për bashkëbisedim, nuk ka nevojë dhe thjesht bëhen edhe publike. Ndoshta mund të jetë edhe një tryezë diskutim që mund bëhet mbi një platformë, duke nisur nga ato dy pikat. Por mendoj që duhet më tepër se sa kaq. Mendoj që duhet që Partia Demokratike të tregojë edhe një nivel besueshmërie, një nivel parimor më të lartë se sa ai që ka pasur deri më sot. Për shembull, nuk ka kuptim që Partia Demokratike ta lejojë veten që të shfaqet si bashkëpunuese me Partinë Socialiste për ndryshimin e kodit zgjedhor në kurriz të partive të vogla dhe nga ana tjetër pastaj t'i ftoj këto parti të vogla për të bashkëpunuar. Ça kuptimi ka kjo? S'ka asnjë lloj kuptimi. Në qoftë se PD-ja është e sinqertë tek bashkëpunimi, unë mendoj dhe është akoma në kohë, dhe hapi i parë është bërë sepse në këtë moment nuk është bashkëpunuese, i ka pezullu bashkëpunimin, me sa di unë në parlament, le ta vazhdojë këtë edhe një hap më tutje. Le ta denoncojë, le ta kundërshtojë ndryshimin e çfarëdo lloj forme të kodit zgjedhor që do të çonte në eliminimin e këtyre partive të vogla. Sepse nuk është çështja thjesht e atyre njerëzve Lapaj, Qorri, Shehaj etj etj. Nuk është këto parti nuk janë këto emra. Këto parti janë 150.000 shqiptarë si ne që jemi të gjithë këtu, që kanë të njëjtat halle si ne dhe që kanë vendosur të votojnë për ata dhe që duhen respektuar për këtë lloj gjëje. Do të them, mendoj që në qoftë se PD-ja do të mbante një lloj qëndrimi të tillë parimor, kjo do t'i shtonte besueshmëri Partisë Demokratike dhe radhë parë dhe gjithashtu pastaj dhe opozitës në tërësi do t'i sillte dhe votat e atyre që janë të majtë dhe të zhgënjyer. Më falni se po flas si politolog këtu. Kjo nuk është është çështje besueshmërie, nuk është çështje ë nuk është çështje kredibiliteti. Ka dhe një gjë tjetër. Po shikosh dhe shembujt nga historia dhe rajoni, Rumania është tipike. Ça ndodh në raste konkrete? Dhe ça është me shumë gjasa hapi i ardhshëm që do ndërmarrë edhe mazhoranca. Do të jetë jo shkrirja e SPAK-ut etj etj, por me shumë gjasa ndryshimi i objekteve penale të punës së SPAK-ut. Qofse hiqet sot, ndryshohet në kod, në ligj, shpërdorimi i detyrës, shkelja e barazisë në tendera, domethënë të gjithë ata që sot e kanë sjellë gjendjen në këtë lloj pike ku gjithçka vlon, skandalet kanë dalë dhe njerëzit tash i kanë kthy sytë pozitivisht nga opozita dhe po presin, s'do të kishte ndodhur kurrë. Po e trodhe, po e kastrove sistemin e drejtësisë duke ja ndryshu objektin ligjor, e ke shkatru. Dhe unë mendoj që Partia Demokratike dhe partitë e tjera opozitare do duhet mbanin një qëndrim shumë të fortë kur të vi momenti, po mendoj që që në këtë moment për këtë çështje. Nuk është çështje, është çështje besueshmërie, mbarova, është çështje besueshmërie dhe jo kreativiteti. Të jetë për kreativitet që nesër, ja po ja ju jap një ide, 200 tenda kampingu përpara kryeministrisë, edhe u zgjidh çështja të nesër me gjithë mediat e botës e kanë nxjerrë aty protestën e opozitës shumë më fort se sa sot. Faleminderit. Më falni që u zgjata. Mund ta vazhdoj unë tani, të lutem. Më fal pak, më fal pak. Do flisni? Mundem? Më fal. Mundem ta vazhdoj pak, të lutem, se e kam idenë në vazhdim të Ermalit. Okej. Se haruam të themi që tre partitë që kanë refuzuar të vinë sot këtu janë parti parlamentare. Do me thënë, ato kanë arritur të futen në parlament. Unë gjysmën e idesë time e dha Ermali, në fakt, të partive parlamentare, por do t'i përthosha Partisë Demokratike. Është e aftë Partia Demokratike të dali mbi emrat dhe të krijojë një grup i cili të bëjë një bashkërendim të opozitës, ose të partive që vetë quhen apo quhen opozitare sot, duke krijuar një grup me persona dhe me figura jo të konsumuara politikisht, por me figura të reja politike, për të koordinuar edhe partitë e tjera të cilat sot kanë refuzuar që të vinë këtu. Dhe e dyta që dua të them është, a është e gatshme Partia Demokratike, deputetët e saj, të cilët janë paguar, po paguen, do vazhdojnë të paguen derisa t'u mbaroj jeta, me fondet dhe me parat e taksave tona, pa punuar punë të tjera, por si deputet, a janë të gatshëm të sakrifikojnë ata ekonomikisht, politikisht, duke filluar protesta konstante, sistematike, me kërkesa të përcaktuara drejt, do me thënë, a është e gatshme Partia Demokratike ta ketë seriozisht këtë radhë, apo si herë të tjera, duke bërë protesta sa për të pirë një kafe në shesh? Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, duhet kemi parasysh që logo është për.